Po shtim kohën. E kupton? Po pra. Po pra, nuk A je tu shty kohën, ka me shty kohën, po i ke shty në vend tjetër. Me ty po? Jo këtu. Me shty kohën. Po nuk shtyhet tu koha. Pse? Unë këtu po shty kohën. Te dera. Edhe prapë s'po rrëzohet. Te dera, te dera. Do ikësh ke dera kuqe? Te dera. Do ikësh ke dera kuqe. Kështu direkt. E, e di kur u knaqa? E di kur u knaqa? Kur i thon xhaxhi mirë. Po unë do i thoja gjysh mirë. Gjysh, edhe gjysh jam. Edhe gjysh do bëhem. Po. Mundohu ti të bësh xhaxhi, e? Po, avash avash e burr. Të bësh gjysh. Avash avash. E, është respekt të bësh gjysh, e di. Avash avash e burr. Po baba im, baba im është gjysh për shembull. Baba im është gjysh. Edhe për respekt më për moshën, për ne po thash. Baba im është gjysh. Për shembull dhe unë e respektoj se është gjysh. E kupton? Po shumë mirë baba që e respekton. Edhe unë do e kisha respektuar. Përdorni një term që dilni nga situata. Po çka ka për dal nga situata këtu? Pse situata që këtë di? Po xhaxhi, gjyshi. Po që kjo situatë. Po gjyshi, po gjyshi. Po që kjo situatë. Se gjithmonë e lidh me jashtë. Gjyshi, gjyshi. Pse prekesh, pse prekesh gjithmonë e lidh me jashtë. Për moshën. Gjyshi, gjyshi, Po pra. Gjyshi. Gjysh për moshën pra. Po pra. Çfarë lidhet? E lidh me po gjyshi. Gjyshi burr. Po pse jam? Po pse? Sa je? 54, sa ishe? Çfarë thumë? Sa vjeç ishe? Ze bëmë. Sa vjeç ishte ky o mal? 68. Ha? U pas ka ardhë cirku në fshat. Cirku në fshat. Pas ka ardhë cirku në fshat. Ajo.